Kryeministri Sali Berisha po i sof se opozita ka marr votat për të menaxhuar qytetet më të mëdha të vendit. Ndërsa kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama tha se ai pret të fitojë në Tiranë ndonse me një diferencë të vogël. Korrespondenti i Zyrit të Amerikës Ilirana Golli njofton nga Tirana. Qeveria dhe opozita komentuan në mënyra të ndryshme sot në Tiranë rezultatet e pjesëme për zgjedhjet vendore të 8 majit, kur ende nuk ka dalë rezultati përfundimtar për bashkinë e kryeqytetit dhe kur shumica e Shqipërisë ka mbaruar me numërimin e votave, kryeministri Sali Berisha deklaroi në mbledhjen e sotme të qeverisë se pjesëmarrja e madhe dhe e kulturuar e qytetarëve në këto zgjedhje tregoi se ata votuan për projektin evropian të vendit të tyre. Qytetarët shqiptar i kanë besuar administrimit, qeverisjen e shumicës së qendrave të mëdha urbane të vendit. Opozitës. Presim rezultatin e Tiranës, pres rezultatin përfundimtar dhe shpallje për të ruar fituesin, shpreh vendosmërinë dhe gatishmërinë e qeverisë për një bashkëpunim dhe partneritet në interesin më të mirë të qytetarëve shqiptarë. Ndërsa kryetari i Partisë Socialiste të Opozitës Edi Rama tha në një tjetër konferencë shtypi se me gjithë vonesat dhe problemet në administrimin e procesit zgjedhor, ai priste një fitore të opozitës edhe në Tiranë ku kandidon vetë për herë të katërt. Këtë herë do të kemi një rezultat të pazakont, pra të ngushtë, për arsye që do të kemi kohë t'ia bëjmë dije qytetarëve, por kjo është padyshim fitoria më e bukur në radhën e 4 fitoreve të radhës. Sepse është një fitore e qytetarëve që me pjesëmarrjen e tyre masive bllokuan një skem të mirëmenduar deformimi të vullnetit sovran të popullit kryeqytetit. Drejtuesit e dy partive kryesore konkurrente kanë dhënë komente të pakta dhe janë shfaqur rrallë në publik këto ditë që numërimi po të zgjatet. Megjithatë ata janë përpjekur të shfaqen të qetë, njëri duke vijuar veprimtaritë të zakonshme qeveritare, ndërsa tjetri duke paraqitur me qetësi selia e opozitës fituesit e zonave të ndryshme. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.